T'u nervozova, shdi turra ti par shpënzorit, thasha, shak shpënzor, thash te, thasha, za e bache me mu bash gaqica, thash i thojshe ja, qypka janë qypka, filozof thojshe ja. Tha, ja, tha, po këto, tha, nuk janë gaqica normale, tha, po janë gaqica, tha, pa ti tha, për mos jeva, dhe kështu. Thash, demek, thash, ga, qypka, po dhe ka me thonë gaqica që sillën, a de. Tha, ja, tha, nuk sillën, tha, gaqica, tha, po te vesh, ato e sillësh, a de me to. Nejse, profesor, pse me rrejt njëherë më ra krejt, profesor. A që tash, more, profesor, jëm su me to. Të letat, putat, vlla desër, profesor. Nuk për me nejt asë njëherë heq pa to, profesor. E ko kam të fjalë të këti bashkëpënzorit, profesor. Një me, profesor, më do një fjalë të ti, profesor, se drejt më kalzu, profesor, i mora që të pa qypet, a dhe që i pa, kish pas paketuar aty në farë plastiki, profesor. E ti veshi, profesor, të pëshme, ti kompletova edhe me këtë tepra, profesor. E shkoj bija një ditë në një farë restorani, profesor. Ti aty, profesor, një me profesor, shka puna një rrugë përpara, një mrapa, kejt, sallës ligi ra, profesor. Kur ju dukra të na e pak latia e farë ligi, profesor, unë vetëm kur e pash vetëm në piedestalin që po më shihni tani, është kjo gjuha miqësore dhe manekenore, thash pse të mos bëhem edhe aktore.